dhe jam i bindur që ky lajm trondit jo vetëm Partinë Demokratike, por edhe Partinë Socialiste, e cila mendon që me ngritjen e kësaj steke, kaq lart steka e SPAK-ut, nuk po pyet njëri për deputet, ministra, ish-ministra të asaj partie, po edhe të Partisë Demokratike. Por problemi në gjithë të histori, këtë ja them edhe me shumë miqësisht Aldos, që dakord kjo, po kjo Partia Demokratike, ka një gabim kjo, apo se irritimi Aldos është vetëm për qeveri? Kjo është tem tjetër. Kjo është tema kryesore. Kjo është tema kryesore, sepse... Tu po flasin për shtetin e së drejtës. I dashur Roland, tu po flasin për shtetin e së drejtës. Oferta politike opozitës, hajde bëj një temp, hajde bëj një diskutim tjetër. Po flasin për shtetin e së drejtës dhe diktaturën, nuk po flasin për shtetin tjetër. Po flasun tani se patjetër. Atë shtetin e të drejtës e prodhon politika dhe kur ne kemi një opozit që është shpartalluar dhe nuk kryen misionin e saj, atëre ne çfarë të kërkojmë atëre nga politika, nga çfarë duhet të kërkojmë? Është Partia Demokratike problemi këto momente dhe është çështje kombëtare, unë kam thënë, e them, do ta them. Ky nuk është i problem as vetëm i Aldos, as vetëm i Sali Berishës, as vetëm i Lulzimbashës. Është problemi i gjithë Shqipërisë, çështje kombëtare. Opozita është një stat të tillë, është një situatë të tillë që nuk po kryen misionin e saj dhe që këtë nuk po bën misionin e saj, nuk e ka faj, po nuk e ka faj këtë Edi Rama. Edi Rama përpiqet me gjitha metodat për ta shkatëruar opozitën.